Kryeministri Edi Rama mblodhi në një takim informal këtë të hënë disa nga kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Pas përfundimit të këtij takimi që zgjati rreth 4 orë, Rama shpërndau një foto të takimit bashkë me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, kryeministren e Serbisë Ana Brnabić, kryeministrin në ikje të Malit të Zi Dritan Abazovic dhe komisionerin e Bashkimit Evropian për fqinjësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi. Por mungesa e madhe e këtij takimi ishte kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kreu i ekzekutivit kosovar, sipas një njoftimi nga zyra e tij, udhëtoi drejt Greqisë, ku do të marrë pjesë në edicionin 25 të simpoziumit ndërkombëtar SYMI. Në një konferencë me gazetarët pas takimit informal, kryeministri Rama, ndryshe nga herët e tjera, shmangu komentet rreth mungesës së kryeministrit Kurti, i cili edhe 10 ditë më parë refuzoi që ta takonte në Prishtinë. Shoh asnjë interes sepse ishin të gjithë ftuar dhe kush deshi erdhi, kush smundi s'erdhi. Takimi me disa nga shefat e qeverive të vendeve të rajonit, sipas asaj çfarë tha kryeministri Rama, u fokusua mbi planin e ri të mbështetjes financiare dhe ekonomike të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor.